Në mos je hija fantazëm! Që vjetë të më fusësh frikën! E të na prishësh portokalin! Po ti je kriminel atëre! Kriminel! Ku është? Po ti je... Idiot! Haide cu! Haide să... Haide! Mă trâmbe! Cuș! Cuș! Ti, mă trâmbe! Pa unde? Pa ce doa tu, ti? Falimnesh, falimnesh, falimnesh! Azia! Pa ce doa tu, ti? A ti, cu tu fleci! Grăft! Po ti ke kapanonin tënë qdo që flati. E për shka ven ma tishe, merdi vlaj me grë kalemoj ke fshati. Ashtu? Po. Po, këtu që ke fjetë ke qenë pushim për nojnë festa, po? Po, që punove për shëltan në vrëz, edhe ta shëllë të bë pushim. Po, mi mo edhe njerë po ta përsëris, shko fli në shpinë tënë dhe urbjur azer. Po, që shka ven për shëm kartë vlaj. Kartë vlaj? Me grë në kalemoj ke fshati. Po? Po. Qa pune për vlaj? A vlaj Puno si numrus. Qa thua? Po, po. Numuron vla jut? Po. Dheri në sa numuron? Ash sa ljop ka shtalla. A po që gini këshu e një gjithë si rrasë me tjetë? Jemi gjut ne. Ashtu, e? Po mirë, mirë, dhjo, po që desh i vla i kjerë një Tirana, po ka pun? Ska një pun këshu, nga troj treni, ven me shku më shkode dhe një shpitim. E rrë shpitëm, e? E, edhe më zhuka e vatin mu. Ty të zuri krevatin vëllaj? Po, më zhuni mu krevatin vëllaj. Të ka zënë ty krevatin vëllaj? Më ka zhënë mu krevatin vëllaj? E? Më ka zhënë mu krevatin vëllaj? Vëllaj, vëllaj! A ta rraf vëllaj? Ta rraf është? A ta zhdaploj si pashuku? Po, jo mos e nga tronë se pashuku është tjetër njërë, shkepe pashuku ti? Vesh, e pashuku një natë e kam, uff. Pse? Është historie vjetër. E vjetër historia me pashukur? Ashtë e lashtë, ka punë brezë është si histori. Ashtu, e? Biles, si sot majmen, banë pëllot 2 muaj që kur ka njërë. Aaaa, që punë e u ka lashtë të sisë. Po, si është e puna, si është e puna? Ishte i di që kërën këtë dyqani pashukurit. E them, së ka dyqani. Pashuk, mje pjell bakar të kështë t'ja plekë më vonë, që s'kom. Po. E shnoj e me ke lishtë aty. A? E shnova, thëpët, me ke bosh, bosh t'i ka bosh. Shdo ti që ka lesh aty, legët, legët, legët. Pashuku. Para tanë fshatit, para grusht të kalamojve. A ty shmojt të me duromo. A ty, i thash burnis ti me zhu. E u zhu burnia ime. E shkova në shpi, mora kapuqin e ula dhe këtu. Kapa e pistolet në shërbimit. Pak më dja thas pistoletën, se nga trojesh. A ty, ha. Po shtë vret shumë këtu. Po, si djetë, po. Edhe shkoj këtë dyqani pashukot. Dut lartë! Pashukut! Ingriti lartë dut. Uli njanën e uli. Kapë është cilë lapsin. E kapi. Mere fshje që këtë emrin tim që të Morial Bakartë. Po pëse ke i natë, tani? Pëse ke i natë? Po i kam i natë përse i thash mos ma bëjmë këtë. Para syve të grusët kalamojve. Se kush kishtë të shpiu nu? E mori dhe shtë në shati. Që ishe ti? Kisha qenë unë. Po si e kuptojmë, a i shkove me maskë ti? Me maskë si? A i të fshi e mërin tim nga jo? Po, si të dhishë... Si të ka njo... Ha, pashuk, pashuk! Pashuk, pashuk... Djo, shnoj në mërin tim cilularit, ta kesh, shi dhije... Ta kem? Shi dhije... Po, s'ka me vete po e mbaj mënd, ja mund të ashtë noj sekretaria, i rute po... Sa ke në mërin? 068... 068... 20... 20... E 9... Ha? Ju shumë faleminderit, faleminderit. Poli tani edhe herë tjetër mos të gjej të flas, ha? Kush? Hadi, jo, shiko. Tani do të shkojm të pim një birë atje më mirë, dëgjoj mua, po? Se tani do vi Ami me Xhemin në skenë. Kush? Do vi Ami me Xhemin në skenë. Kush?
Ami me gjemi, po ne du të largohemi. Shkon të pimi dy bira bashkë atje. Jo, shtu, do rik tu. Do të takosh Ami me gjemi, ne? Po më mirë, pim tre bira atje, apo do rish takosh Ami me gjemi? Jo, do rik tu, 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 tu. Po më mirë, pim katër bira atje, apo do takosh Ami me gjemi? E, shiko, pse më shpimi biret për shim Ami me gjemi këtu? Jo, s'ka, s'ka. Vete, o katër bira atje, o këto të dyja. Këte janë katër, këte janë dy. E. Po më mirë, tërshë janë më shumë. Ashtu? Ha? Hajde, futi orkestra atyre, të vend të pimbira! Kushti, kushtati kushti, unja me kushti, sheri shpeqshëm, sheri kushtin, sheri fiqshëm, sheri...